Jen da chica ce vin, ce këtë mbicikl. Bëj... E po që kështë edhe shështë një në për kafin që? E kam në është një shëqë, ose lokal për abanesës atë është stacionin, është kofja të neli. I respekt, i falim deri shumë i bëjt të folja aty në, së është të varhiseni me stafin e vetë. Edhe, kur shkoj e në veqë, thamë, jo e dinit qka pion, edhe ma bin hazër. Për përgjus, më pak, naj simpati që ke pos, naj dishka? Ja, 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 hec, qëma, ja, ja, hec. Si e për në tonë? Ja, shumë i janin, ale. Halo. Qa për dhvynë se mirë i e? Pse ja, ke pos, naj, do me thamë, naj... Ma, t'i kona ja, për t'ashtë e sjam. Qka? A guzem me shpallios me... Ja, ja. Ja, sekret është. Po, a? Ja, të gjona sekret. Qkot vëllura? Qkot vëllura ka ndonë? Qfar shkot është, shkot heq? Jo, a? E ku ka ndonë dhe e simpati? Në smaki. Në? Në smaki. Ka të zanadhe për një? Ja, ja. Vese qës. A është gjollë, e ku? Gjollë, po njerë për njerë që një vjetë gati së janë me ta. Pse? Ka shku në Turki, për me me mimu, a laja, tjetë është. Jem të e pritë. Po, pa e të full me ta, po? Kështu në kontakte jam, më fulli me ta, ama me arsë mundet njerë, se është të me të këshypëm, po për jashtë, a i 50 mjerë më ka një muqë i këmë hi, për shërem. Pua, më në hanë ato e ki dhe lidhë, ja? Atë i kam lidhë e kur du, e thire, më shëmë për shëndet e kejtë. I kajtë është ta i Ferizovit, a? Ja, Turkis është. He? Turkqeli, jo. Turkqeli. E po që edhe Turqisë në pëtë që, s'ka gjuhën e Turkisht? Po, këmë punu me në Lipjan, me këfurin Turk, me shëqatat e persona me aftësit këpizidu, me 4 vjetë, këmë punu me këfurin Turk. Shka të i përshamu, a më është më në thëmë Turqisht, falim dhe e shumë që i e lësatë? Qëk të shëkër dhe rëse në bëjri gjallin. Po, a më është me thëmë Turqisht përshamu, apo të pëlqen piktura? Beginjër më piktura të sen. Kërë majtë Qyqelë Shaturi, kërë punu të tahënë, tërë që me agonin a kom bashkëpunin vëllëtarë. Se ka ditë gjithë ditë, atë e me këtë këtë të këtë, dhe se di kërë gjithë duen, kërë kom majtë një polifes që majtë, edhe të thamë rësë të spedi duen, dhe shë vetë të ashtë të duen, anglisht ashtë të kalëzojnë. Kërë e ka vetë Sabria dhe këtë, a pedika duen, thë perfekt pedika, ashtë. Sabria, e kena tha një problem në gjithë me tërshë, thasë të ti në gjuhën. Thasë po se keni së më keni thirë, thasë se keni ditë, thasë të di gjuhën, a? E shkollën se ke përfundu heqë, a? Shkollë së më shku heqë, se kom posë mjetët për shtashme. Po bobin e kom posë mësu, se që kam mësu të shkolla, më kam mësu të shpia, shkrem lezemi, kom mësu të shpia. A ke posë, më falë që për të vesë, a Ferdita, ke posë para gjykimi dhe mamë prej njerëzve. Më thëshim, ka u konë pandemija dhe ma poni një policë, tha, ku jetë të shku, thash në qytetë. A unë me kapi kopak, moskën në dështina në gjithë me gongë. Tha, ku jetë të shku, ku kje, thash në shpej, ku jetë të shku, sa ta më një në kejtë. Pja për i policive, shtë thash shuj, tha, pse, thash për sëmëzoj, thash që shkaj bëj. Thash qytetë, tha, ku ki moskën, thash në gjithën. Tha, pse, thash së në gjithë, thash në gjithë, thash në gjithë, kur ja ka buaj tjetër, thak, do dha papesh, edhe që si ka di durët. Edhe ja, o, më falja, dhe dhe ka ngu, me ma në gjitë moskën. Kër me ka në gjitë moskën, thash, jenë njërë t'ka forë zetë, me gjithë durën për gjepi, me talit një shëpjok, si ti që t'ka buaj, ku, ku, ku. E po që nuk eshe kompleks, e e qa fërdit? Ja, shesh, du të më përfaqu se na pe qefit se kina. Po që ka kini mesaj për gjitha ta që janë, dhe më thonë, kështu si ti edhe kanë kompleks, dhe më thonë? Sfidat janë të ndryshme, ka sfidat të ndryshme. Po, i bëj apel që i mos të ngurojnë kërkur sheqas një. Të vazhdojnë që kam posë. Me shkullën e shkullën? Ketë është të sene, sës. Aja nuk është kur gjë që me thonë, valla s'po moje, mos me bo. Ketë sene të ndryshme vinë edhe përfundojnë që të sene. E që ka përpikturojnë asët, do me thonë një liqikë o kështë e boa? Po, që i edhe në bona. Gjithë blimin e bona, ta shtë jo.